You don't love me, don't love me anymore. You don't love me, don't love me anymore. You don't love me, don't love me anymore. Ja, vajzër dollar atje kërkojnë qadrën, atë do t'ja rrej qëllimit, jo, kalim të orë të rozit, tani avancojnë me rezultat 1-0. Provojnë me dikën tjetër. I është dollar një djallosh, vajzër kërkojnë me gjithësht, ja marë qadrën, kjo është butër rrasin që më shëf, atë do t'a barë në me një. Pëndohë këtë djarë që e nga shumë i vendohë, së shikë e punën e vetë. Vetë ka pëndohë me ekipën e kamerës, më shetë rëspotit 2-0. Ja, atë që së ndëruar, zdi, a i përstjelë, qëka është duke ndohë, orë atje, janë tri vajza si duke që e nga jo violente, po se do një qajtë, po, vajza e në spoktit a shetënojnë gullin e ndetë për kamerën e më shetë. A do t'ja reqëllimin, shumë vështire kemi, që e nga është duke ndohur atje një lak tipike shqiptare. Është të përën në person tjetër. E s'kjegon se qadro është e jonja. Qka përndohë shqipur së gërëra? Nuk përra. Jeni duke parë fotografit, qadra nga duar në duar dhe ja arretin të amërmi. Ka shë një gojnë vetë, i tregojnë që është kamera më shetë dhe e të flamënë. Se parë në gojnë të motra shqiptare, parë në gojnë. Në ditën. Apo mi hek sa të nëjë sa marë shvejtë. E miri pasë. Apo ka punë në që? Ka vre punë. Këta, lëqë marë të lasë. E, këshur më është, jekë me të nëmë të ka pahë, qëka kjo jenë ki bank, bros? Së kjo është për të jeshka, tash. Nëjse, me jekë mu me s'ka pahë, të nëmë. Qëmë të nëmë pahë? Të nëmë, qëmë, edhe më të shkurë, të rrashë pësë pas në nëvojë. Qëmë të japë nga zonë, qëmë të jekë lëka? Që 20 vjetë e për nëjë për që punë, në? Sa vjetë, ja kom jekë plëke. Që atë këmë fajë në nësë? Ska është që këmë. Këve t'i kërë qa është mirë që ka më kohë të në nësë. E ma shpesit më shpesit. Së këmë pa të dole. Nga, a di së ki për mi e flëkët, që unë kur t'i hekë atë, ma të bëj bërë në flëkua. 50 marë ke pje. Qëka dhe 50 marë? 50 marë dhe që kur t'i. Qysh më në, në hej. Ma zë më qëse, t'ashtë regullova. Qysh më në, je. Ka ta e vlesin e tazat marë, po e që kur ti jek e mund t'i s'ka nevoj dhe të mujmë i jek, bre. Kështu është të vjek fajtë, e lodo më përgatit. Jo është një janë 50 marë. Morë, më sëmë dhe, më sëmë dhe, problem që ka t'i bje. 50 marë, po në jek i 20 herë, veç pak. Veç pak, hej, hej. Hej, na. Veç pak. Pse së përshkojnë 0-7 që piktu? Ta përshkojnë 0-7 që përpohet dhe... A mu 50 marë, ka shpar 0-7 që 50 marë, ka. A i kini qenë? Që fejnë 50. O të djallë 50 marë ka me i flokët, hej. 50, për ta do gëjti më rëgën 45, që të ki fitim të shka. Qërë, perot pas ke shumë ti? Po shaka lidhe 50 marë. Po kërkus t'i jek nërë 50 marë. Qysh mërë 5 dinarë dhe 10 dinarë i jekin flokët? O shqiptarë, kur t'i jekin kjoj ma nuk dalin këto flokët. Ta, t'i loqë ashtë të qysh t'i jekin. Prej me ka vadaj, që ashtë t'i loqë, qysh? Së di që t'a marë majo ty, dhe s'pët e jeke. Jo, dhe mos me jek 50 marga dhe e normal, 50 marga 100 her i jeke. Po 100 her, sa 100 her ndi jeke, ma e rrejta. Ma dhe që 20 marga i ke. O, ma dojë se kom përshmim. Ajo ashtu, 20 marga është trajta, dhe? A mu se kom përshmim, ma dhe që dinar ti. A shumë.
Dhe se të në vishë po kam qenë me provoti dorën të emë. Që pa pare ki që se hove, pjera tjetë me rogën e pagu. Pa pare të ikë. Shqisë në qësë. Iku. Ashtë ma mirë se... Nuk është interesante. Së interesante. Shqisë në të këmë t'i këtë. Ishka fenomenale. Që 20 vjetë e punoj që punë, kur halon një sështore me ponë, me kje këtë keqë, me kje këtë punë të të. Që ku zemë më punu pare të punë? Në ndo, jenë kje në panke, në në bej për panke, në në cekëm për bëras, edhe e është kresurë është dore plakë, që shkati kur t'i dojë plakë të ne, 8 mujtë ditë. Lidhje është mos i lojë këtë, do kanë të vizlu për shumë se... Nga. Por që... Që e ideja punës, e? Për që e ideja punës, është? Pse? Jo, është përsa. Pse s'ke po kur ideja punës, e? Jo, që është jo, vëllë. Pse qarë përdo këtë kemë? Më të kësi e kjerët. Si këna? E kjerët. Për njësër, si e kjerët, ashtë me kjerët, e ka pasit të kjerët, njësër është. E klilejnë për kjerëm, nëshme qirë frizerë. Për nëshme një këpë qështë kështë qërë. Qështë pak mirë në kam bërë, neve. Mirë në kam bërë, po... Shpis pak shumë, shpis një gjashit. E, o, te mi vijin këllu, dhe me më rrua, lajëm. A mosh më nëshim pas më të gjithë kime, për kështë. Pare, pak shumë. A më duke se më shi. Qështë të bëgon këtë problem se s'po marë me shi, nësë më si i kësh atë, pare, për kështë. A më duke se më shi, kërë bjen. A shkë e stand. Shumë interesant. Shumë që interesant. Ne ako e nëmë, shkë e të tërkorë, për e nëmë A më vërë në e gërë? Për ime të e përshë të hardi, e në mi e gërë. Vishë pak për gërë. A më... A më masë përë se kimet nuk në gjitën. Nuk në gjitën kimet. Qa këtë dojë, të gërë dojë. E se... A për më farë se... Po shka më të farë? Më këndë rejtë për jetë në asë, valla, se heta. A da vëzë si këmë rejtë të rejtë rejtë rejtë? A më jo, hisë për brezë Këtë tomë veç. Të regohë për në. A? Jo, për në me heca se... Rebe orë për më të falë shumë. Nësë është të më në rojës. Më shpër. O të dja, ne. Veç një të rojë, se... Shë kështë ka rojë të rojë keshë. O, më së ka tohë, ma më që ka e në më. Ta që asë brionë, vidi, ako më në që të dhe bëja. Ne, më se të protash. Ta që asë brionë, po në se një rejë, që ka bëj keshë, Se po kesh atajri. Dokur, pa është të ngu qështë mirë qafën, pa është të ngu mirë qafën së pojë se... Hej, a ma edhe mund një këndrona, po rejbë jashtë, ha? Ha? A ma edhe mund një? Në shka? Mo se te përëtash. A mi s'pek, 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 Ne, se faleminerë shumë. Ka talë se si mi në punë në kërësora, lo flokë du me dihe. Po jo, e të mu flokë që të asën me dihe. Ani ka talë që erë ishme, që të pegjerë dikon jetë. Hajde! Këta më shumë në falë sisteme. Që shpi shkoj më shumë, në cilën fazë? Shko fazën e dytë njëra. A ku dënë më në fazë e në dytën? Shko shpi shumë. Shko shpi shumë. Shko shpi shumë. Shko Mirë mirë për më regullu në njëra. Që e kilon do kimi më të gotë këtë në vitë. Jo mërës mi ka hekë këtë. Jo mërë ti ku hekë plot. Kuj në vëre? Ti hekë aportë plot. Paska flot. Jo, ka hekë aportë. Te hekë ajë paska. He, të e përës. Ti të në mirë shumë falë në nëmë. A për të qëjë? Pa, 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 Që për atë fokë për ordënë, për që e ndorë të në Natarezë e ma? A ti të bëjrojë për dokët sërë? Që ti për ordënë? Që ti për 20 dinarë të është pazorën e fundë, që të për 20 dinarë të shajek atë e u njerë ti këmë hek? A shakoni ju ti më të përë, se kur si që ajek? Te përshë e Samirë edhe si prejke hec? Që është be si prejke hec? Ka bënë në të? Masë shumë niku pas probleme ti të këmë drejse, te të këmë rumore? Ti më ke Masaj është fakt bëhet heqë.
Në për tjera vena, vish një vetje për masajet, në dy vetë dhe pak. Pasha sa për... Më ka dalë më së të prorë që ta që, apo ninë? Më së të prorë që ta që? Për njëre sa... Do në masajë më të bëmë? Masajë më shë, masajë... Ku 20 dinare ki qmimin edhe masajë për të bëjmë? Sa më s'i si, dhe me mështere qatë më keshë është? Ishtë është më keshë ti më të gatuë, që për masajë... Që përso ka të së punë dhe bëmë në dritash me tyve? Që ty, kur më kallë dhe lehe dhe... Bravi, ne se fakt dhe... Vesja, të më prish që ta, dhe të më prish që ta, dhe të më prish që ta, është tepër, është tepër. Është tepër, kjo është hajgore, ma shkurta, dhe? Mo, ja, tepër. Për t'i parë më mori lehe. Ja. Ngo, mirë me vesh, së s'ko problem, vetëm se kejtë kam pranum, për me dojë kore kam mirë. Ta e në tjerë. Ha? Every time I want you so, you must still be gone. But my baby, I need you. That's the only thing I do. Qa përgjën qepa, përgjën qepa më ndokë në shpija? Rjeta, me dhe kjo përgjën? Jeke, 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 jeke. A përgjën qepa më ndokë në shpija? Qëto në të bilbyllë atë i qesë? Për vetë të tjerojnë, e në fotografi që atë të po tjip. Êshtë gazetë të shka? Ne. Pa një deve, e ju ka më fotografi për me në shumë, hajde. Që të dorë kështë? Dere. Që të dorë kështë? Po duhë një ajo. Mirë, shtu për kërë të ishte me më qështë duke që së dorë. A në s'ka rive. Hajde që të dorë. Po shra më të që të? Kom, se. Ej. Kërë shumë ishë pak, hajde. Qëkosh një problem është me ty një shka? Që ty, veç pak zoglema, veç pak zoglema, po. Ta e të regulloj e di fotografi, veç pak zoglema, se po dhe njëm e ma një. Mirë, pëse në zoglema? O shkok i fëtë... aparatet. E kom një onë që më bëma të bukë, ta një me punu filmin, marë i më bëma në mashtë. Një dhe da, puna fotografa që të kemë ku, do të shkok. Pa, ne dhe veç pak, krej. Pa, shumë shkok. Pëshirë të që ty, pëshirë krej, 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 Gjumse. Ape, kre kjo da, ha? Pshirin janë e sy. Cire mësh? Këtë janë, gja, cire duk, hajt. Pshirin vish njone të sori janë. Qe, pëse? Pshirin vre vish njone? Qe, pshirin, qka? Pshirin vish njone, së mëve fotografon dë ryshe. Qe? A po dëni, qysh po ki qe? E kjo me pshirin, mësë me pshirin? Sko një, së të mirë e ki. A po ki qe? Fotografon, apë... A po kështë e me fotografu këtë, a deri këtu, a deri këtu. Komplet me komplet, komplet me dhe këtu. Ajde, okry. Komplet, komplet. Së jam që prishë i punë, në. Hajde.
Go, hajt shpirë të jemë, hjekë i vëqit për punë, hjekë. Hjekë i vëqit për punë, hjekë. Ati as vini kus mat mir tash as na. Ibi chuj pa shto. Çishto? Ça çto? Bis ne shin kishta. Afro pa ma afro afro. Se se kishte mo baba lidhe. Tash as vish fardo shpuz e kemi zgjedhë katalog e ki. Çe do shpuz tash as. Dishë çto vet jana. Shumë kom probleme, se do të thotë diçka shumë mirë atë. Skum kom në ndonjë jo ma. Ja ke, ja ke vesh do? Mo ti s'në kemi vesh për fundit. Ta jap një temën. Një temë. A ka mundësi me nga fotografurë që për një mes keme... Qe, ku? Vecë të bërë nështë, ma më bërë këtë bërë. I në ta e më një bërë, ej. Kështu është këtë e shë në bërë. Pa e shë në. Rri, vishë pa. Këqëre. Qështu bërë? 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 Po më zgjon më jashtë se çdo më tani. Po më çishto leçiet kush, leçiet kush vetë këto. Mo, mo. Çto bëre zona? Hajde kesh do bak, kesh do bak. Çunë, çeli në mes yre. Po pa lidhje me verën më. Ej, ha. Hajde biz ni hap pas për rroba, ta bëj kish jetë natyrë ti. Po mirë, po. Hajde. E çysh më çit? Biz për rroba ja, me çik i do. Çysh do? Çashto. Po? Hajde pa! Ka! Ka! Qa është të do? Qa është të do? Mirë. E kështu, hajde të do? Qitë të qitë qështu? Qitë janë linizit? Qështu? Qitë janë dronit? Pa e kështu? Në mështë kështu kohë për të bërë? Po, aty të aftë që dronit të gjerë gjerë. Ti, e u qitë një në sëmi? Ti më së pëshirë ishtë avon kësha të sëmi nëse, të super për të ukesh. Kënë shumë këshyre? Kënë një këmë? Që të përdojnë të lisi? Që të përdojnë? Së dhe të lisi? Rë që të, e, ti, së... O së një jam, ngo, këshyre ti, ti vëse këshyre hitë? Kështu është së bëjë, se kisu të mirë? Moje ti e të? Së të mojnë me mojnë, me së të mojnë. Po më erë, për të shkërë që për mërinaj mullë, me se ma ke mojnaj perë. Po sa e kini fotografi ka që përë? Po në gobe se ta të fotografi ta për i pasë të jasë është përna pa, le pa. Mirë, po në ka... Ti mjeshtër? Mjeshtër? Po në ka marrë... O, mas... Mas... Ndo, dhe fotografi ma ti. Kështë me më vrra? Dhe fotografi ma ti. Hajde, dhe fotografi ma ti. Qërë më vrra? Dhe fotografi ma, hajde. Po së dhe më vrra? Po këshëre, ta një ti dhe cukurën, e. Hajde, që kështë mësaj? Qështë në rejtë këto? Këshërë. Vesh pa, e një sërë këtë në bërë shërë të. Kusë fa një në është. Në, qërë dore që të isha me mojë këto? Kështë të? Kështë të pak pan kërëve? Ku të është me më që të shënë në? Këtë vesh pa? Ku e mërë? Po jo bërë shënë në përëra, mishë të cekë tonë. Je... Vesh pa, këshërë. Që në mëndës t'i të përsham qëllë? Adersante. Ha? Adersante. Që pojnë s'ka të qëllë? A, që s'ka të mundë? Që pojnë? Që pojnë? Ajo fotografi sa jo është vetë. Mirë është, që pojnë, mirë është. Hajde, hajde anë jena. Po s'ka qëllë? Hej, të rrëve veshë parë shumë. Kërë, nësë, s'ko në normal këllë. Pa, qësa Jo bre, kur bre ma pe buzën? Po që pasë të ndarë këtë fotografia mirë, dhe qëve, qëve? Që shumë jësë ndarë këtë fotografia që në këpucës? Qëve, që shumë që... Ma është tonë. Re, hajë që është të qysh, qysh, i janë qështë që asonë dhe që është të gjithë, dhe. Hajë përshonë, bre, për në me, apër në apër në apër në apër në me, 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 apër në me
ako nësë komorë me dollë me drumër, po me këta me komorë t'ja. Po veç pak që të ndruta e ka pika në ndruta qësë. Qështë vetë, qështë vetë, qështë vetë, qështë vetë. Po s'po bëja gore. Amo syni, syni po pëngon, syni po shumë, i shumë së të mire kime. Pasha zote po. Kom përveqin po. Pekshirë po të mija, po ti moj e qështë, hajde anë e shpëna. Rëdi qështë, o hiq më shumë, unë të një ku të modoj fotografi, ta qështë të këshurë kishe kënjena, o të ju një desë, ty qështë për mija, ti. Hajde shpëna, kënu e ti një komë. Qërë, me Ej, i kom i shtëri t'jirë, nësë më zërë problem, a do me dojnë, a s'do me dojnë? O, me dojnë, me dojnë, me pa... Knëti, këshërti, këshërti, ti jetu këshërë ndjesë, a jetë mi rizikë nënë, knëti! O, jem tra nënë, me këmë... Nënë fotografi! Pse, o, vrejtë dhe që shërë? Qëtë pusë të? Po, jo, me se shokë, pusë të pusë të kesh kjo, po? Që me shokë, pusë të me zërë bëjtë pari, që shokë i pusë, po ku të pusë me e para? Ola, mora, sër juve. Po, du, një sene... Ajde, lesh, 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 lesh. Nisë të mongë, në vishë për verita. Ja, gjësore, po bëndaj pa juve pa një të mangë. Po kushtime, po më më nere. Po ju sudoj me verë për të veti, a të sobi shtë një ku mupën. Nisë të tjesa, këtë vështë. Rë, rë, nisë të mongë, i qenë një mërë teshat. Po bëj nisë të mongë. A një për nisë të mongë, pa vëqë përshmë në Tjeri me mua dhe ti bekë njëzët morga. Sporriva. Ko që si ki, lek, tote, nga njëzët marë. Si be njëzët marë. Jes. Sva njështë të tjeshtë apo zbërë? Jes, sva njështë apo që ti borët. Që ti borët? Ime zbërë, ne po zbërë. Që ti morë e porë, mësë më zëmë. Qo me me njëzët morga, rrët i këtu garantë. Unë që që të, unë që, unë që. Jo, fëto unë zë. A ke ndëzhu nëherë për kamera më shetë që i bëhet njerëzë? Qërë kamera më shetë? Ja! A ti do të të shumë të shka jo? Më në bëshë plagu me më në këtë. Mos me ndo se jam i lungur, nëse u këndoj. Mos me ndo jam me fat, nëse nuk do thoj. Se nuk e ti Se dhe unë ti të guaj Si kur shdo njeri Veç bohet keq me bom me zgod Kur zdi e cësa shkom pas u li let na ndzen na i taksirat Limuzina pare të forta Pisnis me na shumë jam bo Fukara lak edhe ma shumë bat Veç përshqit qa me i pa Të mirat qia të ndohen Si ku shumë i pejshë qeri E ti unit këtë e ushin e gojen E të kadrita i qyterit Mostanin Mostanin Bot mirë se nuk ka qare Bot mirë këtë i kja kur Shumë ekipare Mostanin, bot mirë se nuk ka qare, bot mirë këtë i kërku, je i kaj shumë e kipare Morga prave që deviza, jo morë përshkan Prej sa bohit dhe nga shumë e kështu dita që t'kallon
Shumë vemna jëmë bojaroni jëmë Zdipe ka dreqi po dalin Se cila ma e mirë se shoqja Me të qynë si frymë në tanalin Tona tonë që në turtat mira E që të bojnë rahat Edin bre burku shë frajer E kujti dhojnë që jo papat Zdip se dola sa pa lidhje Dhe unë hitës këm na fok Kështu plasin sa her dalin E me dal po natë për natë Mos ta një, bot mirë se nuk ka qare Bot mirë kur ti ki kjerë kur një i koj shumë e ki pare Mos ta një Mos ta një, bot mirë se nuk ka qare Bot mirë kur ti ki kjerë kur një i koj shumë e ki pare Mos ta një Mos ta një Mos ta një, bot mirë se nuk ka qare Bot mirë kur ti ki kjerë kur një i koj shumë e ki pare Mos ta një, bot mirë se nuk ka qare Bot mirë kur ti ki kjerë kur një i koj shumë e ki pare E ti flet, e vërdet, smuash, nëzijesh, e tranosh Pa di havas, dboj e sop, se s'ki fol vaktash, veç po munosh E t'po dalim, po gjëzdisim, fara ka t'i bojmë javet marka Urra! Po shte nga t'i qojmë e sy, nështë asonte e t'na foka Kesh sante, m'pati lën, n'excellence e n'adonis Në kem hane qyrë supam, jakin n'izmu qem vrepis Mos m'fol me qëm qit m'mpi, as përshë se jo m'rzit Mos si fel se i lo dhe halkin, e tash ki qit mu men me m'shit Mos ta një! Mos ta një, bot mirë se nuk ka qare Bot mirë kur ti ki kjerë kur një i koj shumë e ki pare Mos ta një! Mos ta një, bot mirë se nuk ka qare Bot mirë kur ti ki kjerë kur një i koj shumë e ki pare Mos ta një! Mos ta një, bot mirë se nuk ka qare Bot mirë kur ti ki kjerë kur një i koj shumë e ki pare Qare bot mirë kur ti ki kjerë kur je i koj shumë e ki pare Mos ta një! Ka një imunitet, imunitet në ju Nuk ka mole darnën të cilët s'kam provu Ploja si kuru i ujnë që shka Konzumova basha të garve të san Ani, ani, djallo, mos si të primi Se do të kaloja, fati përbërim Ani, ani, djallo, mos
Që që tu i shkortan pak, që tu bujen në zgatë, që? Po? I shkortan pak, se shumë i mba. Ku, mbrapa? Po. Po. Po, që asë përri përri më palitë e diqka e... Shpit që ja ku nga zëti mu, që ish... Që shme dje këtë që 20 vjetë e përne që të puna? Ma, vre, shpit të përri nësë. Dhe të nëjmë të pari... Në të ditë, se... Se shi dhe po që je ke përët? Se... Këmë dje këtë që s'kime besu që flokët e të ullë. Veç pak të bëjnë skurqiju. Kalar. Kada dhe se ma mirë është shkoke kime, ba ne për më skurqiju. Po doko skurqi? Po doko të zërdanëci, që fashë ju. Pse vre? Shtëro shi, borë është të rajashtë, ma. Që shpo me di? Që ato për masë që jenë zërdanë? Shumë së më galë, zotë i mu që me di e këtok, se di që me di e këtok në dy. Kam që të përvesë jam, ne? Ajde që pak shku në... Kada, lej! Bish një tërë. Shumë kezë, bitë këllë, ajde. Ko përru është qëpja? Nice. Ajde e kryu se kështë është të sërë të pasko. Lërë, të? Po, lërë. Këtë shiju në të ka bëgështë. Kisha propozu kështu me hekën më në fazë këto mbrapa, qëto për dorë më janë isë kështu, në të e shto, i shkon, e këtu të rrëm shoj kështu prej. Për të pëllqen? Mirë, po. Mirë. Dhe përveç për gujë.
I pas ke flokë shumë në shalantë ti. Po, po. Këto t'i ka djekë një tili, t'i ka hangër shumë këto flokët i tullë. Ka dhe rëmë së tremë? Që sa si ki brej këtë flokë? Super, po më këmë do fantazi. Së një e qërë? Këtë e qëkoj është ti në asene? Qërë jam që është ti në drejqë? O, vreme, jo. A diletant po do këtë në tyja? Qërë e pash vogën, qërë për në e se në të ka? Këmë e qaj kravën, këllë e dhe mëmë? Këtë arse, në është shumë shtirë është. Me nuk shkojnë që shkojnë në ndje. Ajë po shkojnë në me rrëve, ne, s'ki që arma. Ja, rrëmë jo mëre? O është muna plokë t'i ki qëse të ndemi që... Me së tërë veshë peshkirë, në e qitë peshkirë. A për s'ka rrëve njësë? Na. Ja, peshkirë zë bënë heq. Rrëve në ekipa pare. Rrëve këto shërbimet plëcu se që në këto ekipa pare. Me që plakë që është bëndi isha, e mirë? Qështë? E këna mëse. Qështë fërë bëma mirë, da më bëma mëzme një vetë të nga mirë, ma. Qështë, me në buzë e kështëm. Katalime, jesë këllime, jesë më stanim. Qështë të mërë? O, është këtë probleme është e plokë, se kësi rrasë e se nga pa skorë. Qështë? Mo, e, he, kështë jam kjo bo? Ta është plokë të ki për kësi. Për çka? Ki i kurë të shumë ndishme. A da se frigo po van të në këta gjithë këta shumë bërë, dhe që qitë të kështot. Rëbë, ku të në rëmë asë të bërë masajën. Në, dhe me të ashtë i kajtë. Rë, shëtë, rë. Kërë? A da e kërë? Kërë një e rë? Kërë në familë, kërë, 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 kërë. Hajde veç pra kore, hajde t'jakmi na masajën se kemi harru. Ta një tërru në mahon. Lëk t'mire ka, a? Mire ka, e prejta, mire, super e ka prejta. Se i ki sykt kështë? I ku s'ko t'boj Gjorgjit. S'ka në tjerë, mëre. Allah. Greja, hunë këta. Shko kështë, shko shpejt, te dora. E këto? O, ma të edhe, e. Dhe pa mirë, shtë të përë. Të pagujnë, o me të përë. E s'ko li, vetë. Ma të edhe, ngëse. A bje kriok tash? Kjo është, kriok në papora qëto që... ...sozhe që t'i vëndim i ki 50 marka. Bje është të... Sa? 50 marka. Qube 50 marka? Kërë salopë, kërë është. Po 50 mark, hej, ku ke bote 50 mark? Asmi një ke flëkt masajë, sirën e po masajë. Flëkt në papojë, flëkt në... Flëkt jeshtë qëto... Qëto që në masajë... A 4 vetë e kje o kryet? Spi brejë, s'ma mirë. A në flëkt në shprejë dhe papojë e kje, kështu 50 mark e kje? Jo, bre, qysh, kë 50 mark, ku ke bote me flëkt 50 mark? Jo, bre, flëkt në papojë. Qëto sen që ti bote, qëto masajë, qëto... E që kjo e disom kushtë të bre? Si ashtë që të me shkum që pëta bëj. Kjo për është të shtranë, se s'kripa si qëtë dame. E jë student, no? A kene i përne ca... E jë për si të punë. Qëllë e... Në në është për jenki, në në për jenki, në në është për brës, e o në në është kërësore që të për masajës që pëti bëjë në. Ka të zërë këve ki kryqë që të zanati? Slarë e këpër. A keni po zhillet funky? Zhillet funky. A? Po në me po duke më këtë ndryshe. Super, po mi e notë që të më reqë, që të më reqë që ka shumë mirë. Katar, katar. Katar dhe të pra. Jo bre? A pe pagun? Kona pe pagun? Qëto që ti bënë? Shumë me ti pagu qëto.
Paguj, bre. Po që e thënë paguj... Pa një masajë të bona. Po jo me masajë, shka e në të masajëre, së vitet e jetë. Po një marë masajëre, mësë më mësë më shumë pa livje. A një që plëku të pore. Po në plëk të shpreje, me të smi preje plëk të heshë, pa pore. Masajë si bërë në të? Pa të sto ka punu me njëri. Që ka ke punu? Gjusoro jem për tua, ej. Qërë, qërë, që është kërë daljar këtë këmi të anu pitu të. Ma, jo. Qërë të anu pitu të? Ma. Vespa, këdar, këdar, rrë. Në mënyrë tërëtartë që ka i kështëm? O, tërëtartë së të mojë, bre. Ku? Si tërëtartë të ka fenomenal me shkupë. Hej, u. Ishto, që jasë be brion të ku për të anin? Që të brion kër të jekë gjusën e faqës, që për të mëjë në brion e. Mirë, shumë është mirë. Mirë, 50 marka. 50 marka. Shpa pa... Me shnet, që... 50 marka. Pa bujt që të se... We'll be right back.
të shkarë është për të drejtëm, ha? Po, për të drejtëm. Rështë është me zavatë me të vitishtë. Këta veç pak. Kështu, shko, veç, shko në nënën e djatë, veç pak. Shko, halo, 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 halo. Qa është të këmë të shka në aparatë, për mund të të drejtoj kërit, normal të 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 rrështë të. Mësë. Këshurë në aparatë drejtë? Qa më bëjë, qa është më të sinit? Rrështë të, qire që ty kërit? Ta qa s'ne më gujë. Rrështë. A bo më në njësë më të mirë shtu. O, nga se nuk është ka dhe një në sime, pëshiri shtë vetë, pëshiri, veç me njojnë në rejtë. Qishë, dhe pëshiri pësfyre. Re, njojnë se ta qiri, unë atin fotografi ta qiri, kre. Re, mirë është. Qire, qire aparatë? Kesh, pa! E, që më vizionë në dorë, pa të nartë? Be, se, bla! Që më vizionë, që është pa që të nartë? Që, re, shtë, re, re. Ta të dajtoj një, ta qasë mija, normal. Rejnë shpa. Qysh bre dorë në akte, e që e të dha? Këshurë e, këshurë, këshurë, këshurë e parotin! Kja shu pak? O bre, kam problem, që ka shumë një. Rejnë mos të vetë, mos të vetë ku shumë. Këshurë e drejtë atëm, dhe shme njënë në zyë këshurë. Ka këshurë e po? Rej mirë është. A mund është a knurë një kongë? Që knurë bre? Knurë bre një kongë? Stuve me knurë, ajde, nuk më marrë më të rafë. Knurë bre një kongë, se kom me tonë e kom qashto. Fotografinë e kom me tonë. Knurë një kongë e duqë. Ua? Rrë që shto, rrë shto. Knurë! Rrë nga një e rësi. A mos e rrë, mua e kryshë shtuve knurë që të ku knurë? Knurë! Knurë bre? Rënga një rësi. Rështu, knop, knop, gjerështu. Atë natë kur vinë të shi. Në zonat maure. E herë, më të lam të mirë. Knobre, halo. Qëk me knobre, halo. Knobre, halo, halo. Vazhdo. Dy lot me pikoj. Ajde, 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 vëzër në falë. Moj pa knu, knu shumë! Qa me knu? Knu dhe kejtë strupën, rrëqë shtu! Moj do nështu, qëtë do... Qëtë kejtë shtu? Qështu ma mirë është? Hajde, veç këto! Ta një zonin, se tek zonin maj mirë, e o këtë në vjetë e maj mirë. Qëre, qëre! A i beti normalja, rrëqë shtu, rrëqë shtu, rrëqë. Që e të bove? Se të bove kur gjë, po rrëmë se kom e tonë. Moj! Moj, pëshiri në, ja rrejbe që, pëshiri, këno, këno, e o këshure, këshure aparatin të sy. Ja bre, ja, shtu me këmurë. A rrejbre dhe këno, a hini ti të është këto, ti është? Ma bre, mësë dhe problem asë mu, rrejbe që pak që shtu, moj, këno! Kështu jemë në shkoha. Lepë. A rrejbe që pak shku në rrejbe ullë qëto. Lepë që e rrejbe të kështu mu. A një sash prezim, a një sa përna një fotografi. Ja përta një fotografi me tyve, të mësoj që në dojë. Paja, paja, të një kolegë. A një të vishë pak. Hajë të marrë një fotografi me tyve. Këtë i krytë, që është në vëndë tyve? Keshët e keshët, në në sëmë shire sa një qirë. Këtë, këtë që ku? Këtë vishë pak. Ty lotë me piko. Hajde, mirë është, që shkuar për fotografi me qëtë. Po kam që është të marrë me tyve? Dima, moj dore nalti, kështu be moj dore nalti, kënë! Qa me kënë uvri lema e? Kënë uvri qatë kongë se të përna me një shtu? Dy lotë me pi... E, le... Qa e moj dy? Qa e varë? Qa e... E... Ajë për shkejtë në shkojtë, sështu? Jo, e mos kime shku. Pa, ke ndëgju për kamerën e mëshef në herë. Që e ku i kamerën e mëshef?
Господин, пошаги. Поля ты мне. А то потом влезть.
da. Pa më emerdi një fotografi për letë njëftë, jam tani edhe i bëm do fotografi për neve kështu. Në ku do? Se unë mullë. Në do të shtu? Mirë. Mirë po të kësh. Dhe dhe pak, e këzunë edhe, këzojo. Jo, mësë kesh. Po më thaj ti, për letër njëftë, nuk rritë të keqë. A, më po, ma ti e shumë bukur, dhe në marë një fotografi të bukur. Gjëa, që heke që të heke? Ha? Dhe të marë bukur, o... Heke? Për shumë, o... Ati, pa, të qështu. Ati, pa, të qështu. Ati, pa, të qështu. Ati, pa, të qështu. Pa, ku më pengon kjo? Jo, s'po pengon, po, më shumë të shka. Go! Mirë dhe, kjo vetë të qështë. Kështu, se duhet, kështu, para, për shkak të aparatit, bënja sëve kështu shpesh. Apo minë? Po. Kështu, se du me ta morë blici, së du me ti morë. E me dojnë me thimë shetë? Po jo, me përse rejtë nga fotografinë me shohi, e që apon sëve kështu. Po mërë është, kështu. Që kështu? Një po më lojnë që kena me me të bëndë kështu të mirë. Që po më duke të më të zotë? Jo, bre. Jo, besë, po që është problemi blici, se kemi morë blici bej si oshtet, a e shumë fotografi original. Jo, kule të lëfin, heke kome njëra. A, një vitë sëtë. Ma shvejt, ma shvejt. Unë i tipe që shtonë, të stodë bre që shtonë, që ka e ka poshë bukë. Ngo, ngo. A mund është vetë se kom problem të shka me aparat, një unë si përte si pak me ma, veç një unë si pak me të zë blu një unë si. Veç një, e, pak, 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 pak. Rëdhë që të mos t'i vëllet, veç një unë është, a këto e rëdhë. Mirë është, veç një, që ty mama, mama të rëdhë, veç pak i vogët, e ta në t'i vëllet ju barabara të këtë të vëllet të grafim. Së më në si. Jo, më së më bëndë si, për një unë si së vëllet, e një unë i dhe normal, da se këta bëjën e fotografi. Ngo, që dhe, a bëndë me do një fotografi për letë njëftë me t'ju vëllet të Unë e vjekit anë të dovesh një fotografi. Qësh po me ndo, qësh... Vrejt me dojt për një të një të ma? Këtë vesh për. Qëjtë. Anë s'ko li vëna e të dovin. Jek, jek, ma qështë të përkët. Ma qështë të përkët. Qërë dëshë, tashë... Vesh të ndrejshë të të disi për më të nga përkët. Ti për e në vëzirë. Ta një hje kjo në dorë këtu, ke... Kjo vesh ty vetë, atë vesh kështu, atë... Jo po kjo dorë aku të shihë, atë shtu... Pa hje kjo vetë orë në në... Kështu, vetëm se... Tash, tash... Moje së tynë në kështu... Qashtu qysh për isha... Kështu, bre? E në të nga qysh për moje së tynë në kështu... Tishtu, bre... Mirë, të bre... Atë... Mirë është. Mirë është. A më merë dhe që në fotografi kështu të shku kështu? A në në qëra. A në qëra. Tu, se di edhe fotografi e kështu pa bërë. Po? Veç një kohë në këtë, një strëpë kohë në këtë, një kohë në këtë. Eve... Që që është metoda më rejë? Me kënua. Po të veç një kohë, së di shfarë dush, shqefa. Dilve pak slim. A e veç pak kesho? Qashtu? Mirë, mirë, hajtë, e vëtë fotografojët e vë kënë në qatë po. Një komë, që fërë e dushë? O linda në vodë kryqë, në të majtë pa në shtëpinë. Mishele veç pak një në sy, që ashtë tonë, kënë dashtë? Në të djatë ka mindjen, ndërsa një... Që, që, drejtë, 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 drejtë të qërë. Qjeli... U linda në hudhë kryqë, të majtë kam
Të është për më fotografi? Pa, në damë të atë me knu. Pa, në të pashme, të ashtë kushtë fatë me knu dhe jam? Ja, po të do të shme mua? E ke kamerën dhe më shëtë. Ti të jatë! Murull. Mirë vre pas e për mjekë, po vjen gjuna me hjekë. E, murull. Po se, son të këmë një farë kështu. Po s'ko li, po bashkë mjekë, po të ka dalë, shpët. Kolege. Po? Kështë dojë më rrubre, po mos më mërmenja, po përmë. Të rrubë një bre. Ma mje me e kështë. Ja, mirë, kam valoj, parëm vjetë, dhëtë mi, dhëtë se, ma mirë, jekë. Cëla po dhëtë, cëla po dhëtë mi jekë? Dhëtë jekë. Ha? Dhëtë jekë. Gjush, klërë në jekë. Ha? Gusteqë. Ja, më gusteqë. Ja, tra ditë, a, kështu të zërë. Tra ditë e ko, brez pas brezë. Gjush, gjush. Gjush. A mja, tëk ma mirë është. Flokët po. Se unë më t'ilim, unë më sarës, unë më presion të pakëm. Unë di ke qa dhe me bëhë? Qo të mirë a këtë dhe su në vëllim s'ka. A bon? Ja, pak mi e këllën. Ja, vish pak këtë dhe i këtë me i bërnë shkete. Po, pi e këtë vlogë me kusht. Kanë tash me këtujt me shku në ti me pika një kafë. Ska problem. Bon. Kërështë me këtë me se bre. A ma pak, a? Kështë mos më prish. Mos më prish karakterit. Jo, me na gjitha shosht. Gjitha shosht ma mirë. Këto qikat është interesant, këto kanë shkollë të krynë, edhe kiti një u njerëzit, atë bëmë e vjek pëllohë. Se sa për nga një këtë në lëvarë, kërë këni filluha. Oj, pa mërë, kanë shtrajt, o vjen njerë njohë. Kanë do të lëru për që shkenës. E pëllohëve në kohën në antikë, asë që parë që qëtë. Në kohën në antikë. Go. Vesh më kërë. Pas për jarë rritë, E, vishë për të kominë është të sgur për shijut me togë kështë. A është sgur shijut? Se kjo e stimulit. Ma, ma, si preshë. E stimulit gjerë, të parë. Një këllë ki fenomen. Me qëre a, në shi frizurë, no? Jo. Se këtë vërë. Në rejnodë, se shumë doshin që të shikët. Kështë shumë kemi e kërës? Ja, ja, kemi propagandë këtu e sa... A, jo, një, përmeto ishën, se i poshtë. Se në tokë. Reklama se këtë më strajtë. A? Të është moti të rëgunë të shkonë veç këtu? Ma, për se thotë në sytë kallë të rëtë. Vis pak. A, më shumë një mështë. Vis pak, a, vis pak. Vis pak, gojë. Vis pak, se është puna për mos me absorbu kime, qime. A, dëndes, në që Ti du së paske. Aha. A, këmë tënë. Ju bëjë kam lejnë. Stupë, a. Ja, ja, ja. Mirë është. Se që e më kam i masë shumë, se këtu këmë pasë pështirë shumë. A dhe? E, pa, du në shku këtë të forë, a zë. Që isha të në një këmë bërë të të shakë? Kada ishpak, hajta pjerë kolegë. Kolegë, hajta ishpak. Qërë, ato i potë, ato specialistët, fanë, mi e kërë asesi. Fanë, do i me aprej pëllot. Mirë, që të pak me të lu. Qysh me ti prej pëllot? Qysh pëdër me ti jek? Së cilë nga nga pak, a du që më së më hum që nga frizurë, se është frizurë e një uftën. Për mua, shumë e një uftën, një zë gjavonja. Ka kush jeti me në mësu neve shmi tjekrën, ma që një zë vete, po në gjithë fjallë. E ki kamerën e mështërët. Ko? Kamerën e mështërët. Don Mega, të shit Don Mega, si ki sanë ti mu konë Don Mega, bre. Qysh besë jo më ketë, i konë ketë paret kjerët.
s'ka gjojti. Alkoholin ta o li një lavire është bështet tani. Në trupin të imbeshini e rëvetin. Unë i konkret kërë pora levir bëzen. Që kjo është jeta jem. Unë i konkret dhe par kërkon. S'po du me nise unë jëm gang. Dhe zdo femen rrug muna me qmi. Edhe krejt qka i kam në përkongi prezentoj. Se muzik e matë mi e matë fort unë e boj. Unë jëm një hardcore gangsta man. Që s'maj pare lavire. S'kom bazen. Jo mi ka shumë ty që të du me zu. Po du me ju ka zu se pop nuk është muzika që e boni ju. E s'maj përken se në këtu atë që i ki. Dix dhja keni nis për e nisi fmi. S'po t'vjen mare prej njerët që i ki. Ata t'njojnë mire ki qa ki e qa s'ki. Don Mega, si ki sanë ti mu kon Don Mega. Vëzë jom keti kom këtë barët kjerët. Kocka gjojti, alkoholin ta oli. Një lavire është bështet tani. Në trupin të im pëshini edhe vetë. Që unë i kom krejt kërë pora levirë bëzen. Që kjo është jeta jem. Unë i kom krejt dhe për kërkon. S'po du me nise unë jëm gang. Dhe zdo femen rrug muna me qmi. Edhe krejt qka i kom në përkongi prezentoj. Se muzik e matë mi e matë fort unë e boj. Unë jëm një hardcore gangsta man. Që s'maj pare lavire. Ja, o hupi.